Shikues ndëruar që nga viti 2015, organizata jo qeveritare Toka realizon kampe verore për rinin kosovare. Kampet, si që dini, janë një eksperiencë shumë e veçantë e përvojave të reja të aktivizimit të qytetar e që ndihmojnë edhe në zhvillimin e të rinjve. Për më shumë, do të bisedojmë me dy të ftuarët në studia. Me ne është Ardiona Lau, është menaxhere projekteve të vullnetarizmit edukativ, si dhe Driera Shala, është koordinatore projekteve për kampet verore. Mirëmëngjes, mirëserdhët. Mirëmëngjes, mirëseqatëm. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Jeni të mirëserdhëra. 5 vjet vullnetarizëm edukativ në Kosovë. A mund na tregoni se cilat janë përvoja nga këto vite? Patjetër. Ne në qershor vetëse kemi organizuar konferencën 5 vjet vullnetarizëm edukativ, mësimet e nxjerra dhe vizioni për të ardhmen. Siç e përmend edhe ti, ky program ekziston qysh nga viti 2015 dhe kemi korrur goxha shumë suksese. E këto padyshim që kemi pas dëshirë me ndo edhe me mësimdhënës, me lider, me studentë që kanë qenë pjesë e programit për gjatë këtyre 5 viteve. Ndoshta nëse është e mundur do t'i ndoja disa nga sukseset që janë arritur gjatë këtyre 5 vite. Për këto 5 vite kemi pasur ofër 3.000 të rinj që janë integruar në program. Kjo do të thotë që e kanë ndjekur programin për një vit. E gjatë këtij viti ata kanë mësuar dhe kanë zhvilluar shkatësitë e buta, leadershipin, mendimin kritik. Çka është më e mira, janë mësuar me shprehi të aktivizmit social dhe gjithashtu e kanë ndihmuar komunitetin e tyre ku ata kanë jetuar, qoftë në shkollë, qoftë në qendra rinore. Gjithashtu në këtë program, derisa po flasim tani, kanë qenë të integruar rreth 300 lider, e këta lider kanë qenë mësimdhënës të shkollave fillore ose të mesme, kanë qenë student të psikologjisë, të edukimit të fushave të ndryshme, që kanë hapur klube në shkollat e tyre dhe kanë ndihmuar për misionin e komunitetit, e që nga këto klube që janë formuar, janë implementuar mbi 200 projekte vullnetare që i kanë ndihmuar komunitetit në fushat të ndryshme, qoftë në fushën e edukimit, arsimimit, kulturës e në fushat të ndryshme. Shumë bukur, interesant. Cilat janë përfitimet e vullnetarizmit edukativ kështu në përgjithësi për të rinjtë dhe për komunitetet? Patjetër. Vetëse u mundova ta ceku të rinj që bëhen pjesë e programit të vullnetarizmit edukativ, janë pjesë e programit më së paku për një vit akademik dhe gjatë kësaj periudhe ata ndjekin module të ndryshme të qytetarisë aktive dhe të leadershipit që i forcojnë spari ata si personalitet, pastaj edhe për të ndihmuar shoqërinë. Domethënë gjatë kësaj kohe ata mblidhen bashkë me nxënës të tjerë edhe zhvillojnë module, e gjatë atyre moduleve ata i zhvillojnë shkatësitë e mendimit kritik, e leadershipit, mësohen gjithashtu me punu në grupe dhe vetë ideojnë edhe pastaj e zhvillojnë një projekt që i ndihmon komunitetin. Ndërsa për mësimdhënës edhe student, gjithashtu kanë përfitimin nga ky program, për shkak se mësojnë metoda interaktive, mësojnë metoda kreative, pastaj ne i kemi shumë aktivitete atraktive dhe që realizohen përmes metodologjisë të nxënit përmes përvojës, dhe këto metoda integrojnë me nxënësit e tyre. Gjithashtu edhe ata mësojnë më shumë rreth menaxhimit të projekte, bëjnë ngritje të fundit, pra zhvillohen në shumë aspekte. Shumë mirë. Driera, flasim pak për kampet. Patjetër. Çfarë lloj aktivitetesh dhe përvojash ofrohen në kampet verore që ju e organizoni? Të me thonë, Toka këtë vit është duke i organizu 5 kampe, të fillu prej kampit ndërkombëtar, kampit të diasporës edhe kampit të cilat janë lokale. Pavarësisht prej llojit të kampit të cilat jemi duke organizu, të rritë që marrin pjesë në këto kampe kanë edhe përvoja të ndryshme, marrin përvoja të ndryshme edhe marrin edhe shkatësi të ndryshme. Kemi kampin, të me thonë, i cili është kampi, vetë se na e kemi fillu sezonën e kampeve me trajnimin e stafit, ku kemi trajnu stafin për gjatë kampit, mënyrës të qysh me i menagju situatat të ndryshme në cilat mundesh mu balafaqu në një kamp, situatat dhe me thonë se cilat janë qatë rolet edhe përgjësit e tua, edhe situatat dhe me thonë të tila, se qysh me u kujdes për mirëqenjen fizike, psiqike edhe ato emocionale të tribe. Po që që kemi bëjë trajnimin, kemi fillu me kampin ku të rrit kampin e debatit, të rrit dhe me thonë kanë fillu edhe kanë shku në përhapat mënyra si qysh është të jesë pjesë e një debatit. Si të debatosh, si të ashtish në funksion të menduarit kritik,
si të shtesh në funksion, dhe me tonë hullumtimet, argumentet të cilat i duhesh me ardhë, apo duhesh me u fokusu ma shumë në përqëshit të duat të cilat janë ma individuale. Edhe pasaj kemi kompet të tjera të cilat jemi duke të ndu, për shembull shkapi smart, me të rritë prej Balkanit, gjithashtu të prej Amerikës Veriore, që janë të në bashku që disa vite me radhë, ku të rritë kanë me mësu dhe me thonë kompi është për tri tematika kryesore. Tematika e parë, mësojnë për një horri digitale edhe qysh me identifiku lajmet e reme. Pëjdime që jemi të nkone për rrjetet sociale, shfaqemi ndaj lajmeve të ndryshme edhe po domi mësu të rritë se qysh është mënyra më e mirë me identifiku një lajm edhe cilat janë ato resurset edhe burime ku ti e gjen një lajm të vërtet. Përveç kësaj, jemi duke mësu të rritë për menaxhimin e projekteve dhe gjithashtu jemi të dashme e bo edhe një kampanjë rajonale me të gjitha këto shtetet pjesëmarrëse të Ballkanit dhe të Amerikës Veriore. Kurse është një ani për kampeve për këtë vit, që kemi kampin e diasporës, e që jemi, po rikthehemi këtë vit me kampin e diasporës, mezi po presim e fillu, datat e kampit të diasporës janë 4 dhe 9 gusht, është kamp dhe me thonë ku jemi të dasht me i thellu që to lidhjet me të rritë Kosovës të diasporës për kulturën. A ka të interesum, Dri? Po, sigurisht, dhe me thonë, kemi të interesum, sigurisht jemi të marrë aplikime si për diasporës gjithashtu edhe prej Kosovës, përshkak se kemi me pranu të rritë të moshës 14-16 vjetë, diasporë dhe të Kosovës, edhe e vetë mja dëshirë apo kriteri tyre është të kemë vullnet për me mësu, edhe që me i thellu rajtë, dhe me thonë, jashta lidhjeve familjare që për i kanë të rritë të diasporës. Mirë po, me që jemi të diskutu këto, unë po kam shumë dëshirë që gjithë të rritë të cilët janë prej diasporës, nëse edhe në Kosovë që janë ka një familjar, ka një shok, një shoqe, njohin dikën që është në diasporë, që i përmbush të kriterit të moshës edhe kriterit të me tonë me qenit në diasporë, të aplikojnë. Kemi aplikimin e hapër, është në faqet të tokës, është toka viskës.org, është kampi toka jonë, jemi tira është alo e hapër. Tash me rjetët sociali për duku të shumë alet me marë informacionin, sepse... Qaj, është një anjë të burimeve që jemi të e përdorë mas shumë të, dhe po është shumë alet me marë që ato informatat, shu që po, jemi të i marë që ato. A ka pjesë marës edhe të shteteve të tjera, sepse... E dim që diaspora, ata jetojnë për shtetet e tjera, por që janë Kosovarë. Edhe cilat janë tema që do të trajtojnë këtë vit. Ato i përmendëm më herët, ato kanë qenë viteve të kaluara apo? Jo, këto janë pikërisht të këtij viti, është pikërisht. Është interesant me pas shkallësi të tilla ose me fitu shkallësi të tilla. Çaj është edhe ideja e kampeve, do të thonë nuk është ideja vetëm që me kalu 7 ditë, edhe vetëm me pasni me kalu bashkërisht, me uknaqsh, me podojmë që me përfitu diçka. Me përfitu diçka. Kur përfundon kampi, me thonë, okej, okay, unë e kom su që të shkatësi që për e me, ose për Fusova që të shkatësi. Pri shteteve që kemi me i pas këtë vetë të kampeve, e kemi shteteve të Balkanit, është Shqipnia, është Malizi, është Macedonia Veriore, është Bosnia dhe Hercegovina, gjithashtu kemi pas pjesëmarrës edhe prej Amerikës Veriore, prej Ajos, që janë të në bashku tash për disa vite, e kemi edhe me pjesëmarrës edhe prej Serbisë, përshkak se jemi partner, organizata partnere që jemi duke organizu bashkarisht aktivitetet të ndryshme për gjatë një programi, kurse të uka është duke bo dhjeqën e kompit smart, e cire e po imbulon që ato temat, shkaci dhe me thonë një uri digitale, lajme dhe me thonë i rame, se qysh me identifiku edhe menaxhimin e projekteve, që to po janë tematikat të kompit smart. Ndërsa, prej shteteve tjera, kush ishte pjesëmarrës? Është Shqipnia, është Macedonia Veriore, është Malizi, është Bosnia Hercegovina, Amerika dhe në fund me thonë përshkak që jemi partnere, kemi edhe Serbinë. Shumë mirë. Si mund të angazhohet një individ si vullnetar në fushën e arsimit dhe edukativ? Do me thani, i kemi klubet super vullnetare që funksionojnë në komunat të ndryshme. Varsisht nga vinë lidert nga cilat komuna, Prishtinë, Gjilanë, Fushë Kosovë, Ferizaj mund të jenë nga komunat të ndryshme dhe ata vendosin me hap klubin në komunën e tyre. Pastaj të rinë që kanë moshën 12 deri në 17 vjeqare, munden mu angazhu me o ba pjesë e këtyre klubeve në komunat e tyre dhe për gjatë një viti me ba aktivitetet të ndryshme. Podrijera shumë mire përmendi që kemi edhe aktivitetet të ndryshme si që janë kampet, po kemi edhe programet të tjera në toka që kurdo që kemi nevoj për vullnetar, veç se hapim thirje, sidomos në rjetet tona sociale në Facebook dhe Instagram jemi goxha aktiv, edhe trit munden me ardhë dhe mu bashkangjit vazhësisht programit ku ata po dojnë me marë pjesë dhe me jep kontributin e tyre, po kemi goxha mundësi.
Shumë mirë, edhe interesimi është i madh sigurisht. Po, patjetër. Kemi sidomos edhe tash në periudhën e verës, kemi goxha thirrje telefonata. Duhet të zgjuar kjo pjesë e hapeve gjithçka. Patjetër marrim thirrje të shumta. Është një mundësi e mirë për shkak që këta supervullnetar që e përmenda më herët që i zhvillojnë këto shkaci, kanë mundësinë edhe më përforcu, edhe ndoshta si shpërblim për krejt punën që ata e bojnë gjatë një viti, na ja ofrojnë mundësinë me qenë pjesë e kampeve. Në një farë mënyre si me shpërbly për mundin edhe punën që kam bo, e ata pastaj në kampeve që shkojnë e thelojnë për vojën edhe knaqët edhe ta më mbetet një kështu kujtim i kompletuar edhe nashta i paharuar për ta. Pa tjetër që po. Si kontribuojnë kampet verore në zhvillim personal dhe social të trimve? Dhe me thonë, shpesher, kur jemi gjatë ditëve të para të kampit, që ka vrem është përshkak që trit përveç që e kanë fështirë me u socializu me njani tjetërin, përshkak që jenë të ardhë prej komunave të ndryshme. Për shembull, kemi komunave të Istogut, të Deçanit, të Klinës, të Pejës, edhe gjithmonë dhe thonë rrethit më lartë, rrethit më lartë të Prishtinës. Edhe për ta, dhe me thonë, shpesher e vrem që është pak ma fështirë socializimi me ta, mirë po, duke qenë një hapësirë të përbashkët, duke zhvillu shtu shkacit e mendimit kritik, shkacit e facilitimit, shkacësit dhe me thonë të hullumtimit, shkacit e identifikimit edhe menagjimit të nëjë projekti, mund është me e vrem që qysh në ditën e fundit sa të hapun janë, sa dhe me thonë rritët vetëbesimi edhe sa shumë socializohen me një anë i tjetërin, sa që tentojnë me majtë qa shoshni, mirë po gjithmonë është ajo, okej, okay, a keni në aktivitetit të tjera të tokës të cilat është i bo, edhe gjithmonë tentojmë që me inkuraju edhe po, kemi aktivitete dhe mundin e me na u bashku. Kru që, fani, po është një falitje në zhvillimin e tyre individual, në zhvillimin e tyre personal, edhe sigurisht dhe më të zhvillimin të shkacive të tyre. Nuk është një të rasë edhe me diasporën, apo jo? Ata e më socializuara? Me diasporë, dhe me thonë, po provojmë këtë herë. Po, është rrisi. Po, është rrisi, përshka këse ka disa vite që nuk e kemi po. Të shojmë si qysh ka me shku, nuk po dëshojmë as pak që ka me shku gjithë që ka mirë, dhe po dëshojmë as pak që edhe tritë diasporës kanë me qenë ma të hapën të ai organizimeve edhe aktiviteteve që pëndodhin dhe me thonë në Kosovë. Përveç që ty në falideve familjare që po i kanë me shku me vizitu të afërmit e tyre, qaj është ideja me të në tumi përfshi edhe ma shumë në aktivitete. Cilat janë rregullat dhe politikat e kampit verore për të pranuar ata? Kanë ndonjë kriter diçka më të veçantë? Do të them, kriteret zakonisht varet prej llojit të kampit të cilët jemi duke e bëu. Për neve shumë e rëndësishme kemi kriterin e moshës, kemi do të them kriterin e gjinisë, tentojmë që me pas një balancim të gjinisë, si për vajzat të gjithashtu për djemtë, për shkak se është një numër më i vogël i djemtë të cilët do më shpreh dëshirën për më angazhuar me thonë kampe. Pastaj është varet nëse kemi një kampi cilë është në kuadër të një programit të saktun, atëra të kërkohet me qenë pjesë një klubit, një përvojë një vjeqare, ose dy vjeqare, që me vazhdu prapë që të rukëtimin. Nëse kemi kampi të me tonë që në gjurë angleze, që është një kriter me qitë me pazë me tonë një rritë e gjurës angleze, mirë po edhe gjithashtu është kriteri vetëm pjesë qytetarë qofti Kosovës, e për rritë të gjithave vendeve të ndryshme, jemi shumë të hapër që me banu të rritë për gjitha qyteteve dhe fshatrave të Kosovës. Shumë mirë. Ardion, flasim edhe njerë për vullnetarizmin edukativ. Është pjesë e legislacionit Kosovës edhe cilat janë pra ato sfidat që ju përballeni në këtë fushë? Ndoshta këtu isha ndërlidh me komentet edhe feedbackun që kemi marrë nga mësimdhënësit. Ne si program po tentojmë që të jemi program i akredituar nga Ministria e Arsimit Shkencës në Kosovë, që me pas pastaj ma të letë depërtimin në shkolla dhe shumica prej komenteve të mësimdhënësve kanë qenë që ky program duhet të jetë i akredituar edhe pse jo të jetë si lëndë zgjedhore në shkolla tona për arsye se kanë pas shumë përfitim. Mësimdhënës, po edhe vetë nxënës kanë thonë që është një metodologji që po zhvillohemi shumë edhe po përfitojmë shumë. Po në këtë aspekt ne jemi mundu që me kriju edhe bashkëpunim, për shembull me fakultetin e edukimit edhe me fakultetin e psikologjisë, kemi mbaj ligjërata ose module të caktuara në këto fakultete me studentë psikologjisë edhe me studentë edukimit, pra jemi mundu këtë metodologjinë e vullnetarizmit edukativ me sqaru qysh funksionon, qysh zhvillohet
zhvillohet në Kosovë, edhe komentet që i kemi marrë si nga profesorët, si nga studentët kanë qenë që është një metodologji shumë e qelluar edhe duhet të integrohet edhe në silabuse të lëndëve. Domethënë jemi duke tentuar që me integru edhe në silabuse të lëndëve, po vlen të cekët që edhe me Ministrinë e Kulturës, Rinisë dhe Sportit, jemi duke bashkëpunuar në programin vullnetarizmi në shkolla, pra një soi çysh funksionojnë klubet supervullnetare në mënyrë jashtë kurrikulare, po mundohemi me integru edhe me zgjeru në shumë komuna të Kosovës. Sa ndikon vullnetarizmi në përmirësimin e nxënësve në përgjithësi, cilësive të tyre, jo vetëm ndoshta në vijimin e shkollës ose suksesin në shkollë, por në përgjithësi, kështu edhe në socializim edhe gjithçka tjetër. Prej mësimdhënësve komentet që i kemi marrë kanë qenë shumë të mira, që nxënësit përveç në klub tash janë shumë më të lirshëm edhe gjatë orës mësimore, bisedojnë më lehtë, bëjnë pyetje më lehtë, e kanë zhvilluar mendimin kritik, ato shkallëcitë e leadershipit i kanë zhvilluar, nuk janë më ashtu të ndrojtur, nuk hezitojnë, gjithmonë janë proaktive dhe mundohen me bë diçka të mirë për komunitetin. Kemi pas ndoshta raste specifike kur ka pas nxënës cilët ndoshta kanë mendu edhe braktisje në shkollës, ose nuk e kanë gjithë vetën si pjesë e orëve mësimore, nuk janë përshtat me shoqnin, kanë qenë shumë të mbyllur, edhe pastaj kur janë bërë pjesë e klubeve supervullnetare, vetëse kanë gjithë një vend ku munden më shprej lirshëm, ku nuk gjykohen për asgjë, qoftë për pamjen, qoftë për çka do qoftë, edhe pastaj klubi edhe do me thonë të mira që i kanë pas nga klubi, ju kanë ndihmu edhe në procesin mësimor, po edhe në jetën personale pa tjetër. A ka ku për aplikim tash dhe sa ku ka? Për kampe, ka ku tirin, do me thonë për kampe në diasporës, se kemi të hapun deri me 23 korek, po vazhdojmë e pranu, do me thonë, aplikime, kështu që tiri është të hapër jemi duke promovu në rjetës sociale të Tokës, mirë po edhe në website-in e Tokës, toka.viskas.org, është kampi Toka jonë. Edhe ftoj gjithë të ri që janë të na djegë, që janë të na dëgju, me apliku ose me ftu të ri për diasporë që të aplikonë, të bëjnë pjesë e qëtë rrëptimi të përbashtë. A do të jetë vetëm për diasporën, vetëm për pjesë marsit nga diaspora, apo do të ketë përzirje edhe të Kosovës? Do të ketë përzirje, përshkak se po, që kjo po është ideja që me thellu edhe socializimin me një anë tjetrin, edhe me tentu që me një farmyre me kuptu ma shumë për kulturën tonë të përbashkët. Kështu që kam e qenë një përzimje prej të dy vendeve. Ardiandi është mështu që ka? Po, pa tjetër. Përshkak që ne i vlerësojmë shumë mësimdhënëse dhe lider që e japin kontributin edhe që zhvillojnë projekte që i ndihmojnë komunitetit, ne kemi e bashkëpunim edhe me shtetet e tjera të cilat e zhvillojnë metodologjinë e vullnetarizmit edukativ edhe në Bosnjë, Hercegovinë, në Rumani, në Maltezi, në Serbi dhe në Shqipëri. E bashkë me këto shtete e kemi të formuar rjetin e vullnetarizmit edukativ. Tash në kuadër të këtij rjeti jemi duke organizu, domethënë, çmimin rajonal të vullnetarizmit edukativ, ku mësimdhënës ose liderët, po gjithashtu edhe organizatat edhe grupet jo formale që kanë punu me të rinë edhe që kanë zhvillu projekte që i kanë ndihmuar komunitetit dhe kanë pasur elemente edukative, mund të aplikojnë me projektin e tyre, të dërgojnë dëshmitë e projektit të tyre, që kanë përmisuar në komunitet, edhe munden me fitu çmime deri në 500 euro për këto projekte. Shumë mirë. Faleminderit shumë që ishe sot këtu në studion e Mirëmëngjesit Kosovë për na dhënë këto shpjegime. Ju urojmë shumë sukses në punën që bëni. Vërtet janë angazhime shumë të mira edhe në dobitë të atyre pjesëmarrësve. Faleminderit. Faleminderit shumë juve.